si e komentonin deklaratën e Sheikh Shuaibit në revizën Saf, kur për selefët thosë se nuk janë tolerant kritikon. Varët, nështë ajme ata që ka pas kontakt kanë qenë intolerant, por e kundërta është menhegji i selefit, i thret besimtar që janë të mëshirëshëm dhe tolerant me besimtar. Thot Sheikh ul Islam Ibn Taymi, rahimullah ta'ala, ahli sunneti, arhamul khalqi bil khalq, ahli sunneti i thartë e selefit, janë njëzit më të mëshirëshëm ndaj krijesave të Allahut subhanahu wa ta'ala.